522 familje në Lash që u prekën nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit, u vendosën në apartamentet e reja të ndërtuara nga qeveria turke. Dorëzimi i çelësave për banorët u bën nga autoritetet bashkiake pas përfundimit të procedurave të pronësisë. Vetë banorët u shprehën të kënaqur që më në fund po hyjnë në shtëpitë e reja. Procesi i rindërtimit është duke vijuar edhe me banesat individuale, ku 112 prej tyre, sipas drejtuesve vendor, janë drejt përfundimit.